kalojmë të dublimi javës tek filmi Historiani dhe Kamaleonët, që është goxha i gjatë. Ndiqeni. Bëuni gati se po vinë komisionerët e BE-s. Ditmirë Pushati. Qytetarë të lumtur të qytetit ton. Shpejtani, shpejt, jepni një duar, hajde. Të presim komisionerët e BE-s. Tu dua një banner të PS-s direkt. Do ma lyeni shumë bukur, në rregull. Hajde tani jepni duar ti si këto plera çaja këto. Hajde se kemi mure të tjera. Rivel, hajde këtu shpejt. Ta vjen sa kapele. Këto plera mi hiqe këtu, more vesh apo jo? Do të hyj me lopatë të gjithave pa merak fare. Nuk di çfarë do bësh ti, po unë e dua qytetin të pastër, se po vin ato. Ashtu. Shpet, në me ting, a shpet me ting, shpet. Gëzoni me të lombatëse këtu. Këti qik parfum të tëre që s'kam batur unë, shpet. Ju punëtor dhe dekorit bashkis me kujdes, eh? Bëni gati dhe mos u bisi që leshe, ti kujdes e humbe razën e kaluar. Hajt, shpet nga një. Dhe kini kujdes, kur të flasi kryetari, bërtisin sam shumë. Duar të rëgjës. Kjani! Pushit! Amanet, se mos nga prishin me tingull. Në regull që. Në vetëm 4 vjetë, shiko qa filarmonie. Qa bëna shtu, amur, shiko e si i bjetë. Ja, një, dy. Shiko në, mëzor. Qani, kish ma të gomar në opozitës. Direk që. Ure sa shpej që umblodhen këta, alla. Lese i edhe pëse, alla. Po nuk të dole, sukses e njetë. Po më të thash për lullë në debil! Ej! Hajde shpejt! Qa është bërë këtu gjithë plera, maj? Po këta papuksa këtu. E Riveli po ti si kur i mlodhe këta. Qoni ju papuksat e mutit. Hajde krisi pëthën adhe, shpejt! E! Gjevo! Shpejt! Mulloj të opera të zmi hiqë qikru, more vesha po jo. Shpejt! Thiri! Thiri këta të ferëndës e kotë porin papur, hajt! Ore rini këtu! Mulloj, gjithu një të mulloj një ferën, hajt! Po edhe ti do djatë njërë, na! Pastroj një mirë, se do dilni një Instagram! Më forti, më forti! Po vi komisionerë, po vin, hajt, hajt! Qesh një mëre! Qesh tjerë! Qesh e legendë! Bëni si të lungë. Po t'je, po t'je përës kjesht. Gjytyrin më mutit. Qesht. Bëni si të lungë. Hajt, hajt, ndizë, ndizë. O, mi sërë, zonja Mogherini. Me që një plakur. Zonja Vlautini. O, se si që. Të dashur, dali. Të dashur komisionere, dhe ti, zoti përkthys, në emër të gjithë popullit shqiptar, ju urojmë mirë se ardhjen. Jemi të gjithë shumë të lumtur që ju më në fund do na zhdukni korrupsionin. Duar trokitje! Na bëhet shumë qefi që ju sot na gjeni më të lumtur dhe më të pasur se radhën e kaluar. Sot, për nderin tuaj, ne do të përurojmë një vepër që i ka kushtuar buxhetit 200 milion euro, një shatërvan. Rof Shartivani! Ti shpite Riveli. Tani të gjithë të vem të përurojmë atë shatërvanin. Lavtini ajde zemë. Hape, hape rrugën, hape. I këtë qëndesë të kalemi, hajt. Mi ishtë asë gjepsa, shpet, hajt. Hajt, të bëj një foto të bukur të të nëzirim live streaming të Facebooku im. Vice do dalë edhe unë. Kujdet, po shtu atë. Hapu qik, e më shkele kemën ala. Qa për në burë, nëse më shkele? Ta hirë mos kërcema se me qave përë. Në gjimire. I gjemë alë të koqën që këtu mëjtë. Njëshuni, njëshuni pak, njëshuni, strëngoni. Ha. Shikoni të Lali. Gati, gati. Jo Lali erin, Lali në tim këtu. Ho, Lali! Dhe ta një mas fotografisë. Më lejoni të tregoj veprën perëndimore që e kemi sjell nga Japonia. Shatërvani që e hedh zonja dhe zotri. Jemi këtu për të përuruar shatërvanin që sot e kemi dhurat fal punës së partisë son. Rof Partia Socialiste.
Me saj të bashkëpunimit fort me partitë e vogla. Prof partitë e vogla. Bashk me PD-n. Prof PD-ja. Tahir. I tuk e këtë kokë qenit. Pra si që po ju thosha. Qakala. Jemi këtu për të përuruar në qendër të qytetit ton këtë vepër madhore artistike të quajtur Bunkarti. Ndize, ndiz pompën. Hajde Lali të qëra. Ikim, ikim. Rama, kush janë ta? Janë këta të shoqërisë civile, gjithmonë këtë punë kanë, na kanë qarë pyetur. Rritja ishte madhështore. Hëtë lumë. Komisionerit janë shumë të lumëtur. Sidomos kur bëjmë bashkëpunime me burra si këta këtu. Hajtë në rojë, Edi. Rof koalicioni, rof koalicioni. Rof Meta, rof Rama, prisni, prisni u tjetë, dale. Komisionerit më lonë një porosi. Një formular për të mbushur se si keni bërë lekët, qa punë keni bërë në Zvicër, me të kuqe, me të bardhë, kupton? Dhe në qëfë se keni gjuetër me kalash, kur ka qenë era e fundit, dhe kë keni gjuetër me kalash? Përsa ko që komisionerët do janë këtu, plotsojnë një nga një të gjitha. Dhe pastaj do të fillojnë me verifikimet. Merë. Po që ma jep mua këtë, la, unë djetë dola nga burgu. Jam i pastrë. A që do në rjepin nga lekët këto komisionerët ne? Po që na plasik. Vetën të marim statusin pa. Se po morëm statusin, bim prap. Qëfar lëndeje të veçantë keni këtu? Laqi, trego qa di. Usaj, miqi. Nëse e lozë inderin në minutë 70 me dopjo shancë, mund të ambrosh me x2. Kozma, qa ben? Po pse për të vën baste kanë ardhur komisionerit këtu të nemër? O, zonja Vlautini. Nice pussy. Very nice pussy. Rof pëse. Ore, Kozma, që e në këto që mësën në dzenësve ti? Të gjitha për pësën, asgje për lesin ti? Harrove ti kur të futi në punë? Ki mëndje se me fillore e lumafë. Mësaj në dzenësve ndë një që të hajdi. Qapachur. Me lesin ti, qenë. Sukses në jetë, ba. Qikësi eftot ajo klasa, e? Ngrohi e kam, po s'kam bateri për pultin e kondicionerit të vafshë. Do vemi nga zyra jote, apo do vemi të hamë në fillim, e? Unë thënë të hamë në fillim! Kuptan, dua okay. Qifqi! Dua qifqi! Oh, qifqi? Unë dhe shkojmë të hamë, qatë të përë. S'kam provuar në njërë. Ta shtroj me qifqi. Na, gjë këtu di. Ha, në të do iki... Mbaj këto janë një 5 milion euro. Jepja komisionit. Bono i paske. Me këto lek nuk e nevoj më të mbushësh atë shkresën e dekriminalizimit. Harrofsh. Se këto që more tani janë vetëm nga unë, të një du të them qunave që dhe vinë të votojnë dhe ata. Moski mera. Good, good, good. Very good, good. Meri lindjen good do dalësh, pa mera. E tarë, si dja bëj me këto deklarimet, nevla. Unë po e mbusha këte? E hengra sa krau, s'kam ku futë. E di veti që do të hemë. Eq, na morë mi qaftë. Ta i rafroj që këtu t'i dhe. Thua i qunave me 5 milion, tak, tak, mbaron punë. Ashtu thua? Dakord. E mbil me lek? Po normali që e mbil me lek. Leku e hedhë, shurë mërë tje dhe. Po dhe këta lek duhe në lumat, për qa vingti? Zoti komisioner, na, 7 milion, na, vetë duke, duke, duke dhe plota, da i kam bledur, 7 milion, me radhë, me radhë të gjithë, të fillojmë nga ty, pasaj nga ty, me radhë, ka për të gjithë. Po qa 7 milion thua legit, po pse anë aprish pazari, 5 milion dha kretar. Po qa me plati me shumë dhe bashkiz janë. O të ma fu njërë, po të mbaje nga koka. O lega, na komisioner, na, lere këtë njemi, 5 milion ishte pazari. Ore mba e resë, me radhë, me qa e martë. Jam kryetar bashkije. Me të bardhë. Firma piramidale. Kontraband kanë bërë. Të respektuan çunat si vajdi muhabeti. Je i kënaqur me ato lekët, të dolën? Ë? S'di sa them. Ë? Nuk dalin parat, jo. Duhen të tjera. Me ato krime që kanë bërë ata, s'ka birnenet i postroj. Ça thua? Unë jo një. Me ato, unë s'kam. Ngroj makinën ta gjej gati. Po sikur të t'japim gjysmat e koncesioneve që kemi lënë për këtë vit, ë? Si thua? Po, gjysmën tënde. Dhe kjo punë të mbyllet tu. Nuk e di.
Jepja, jepja. Të shtoj dhe një hidrocentral. Hidrocentral? Ha? Kshu po? E të keqit. Takojmi në Brazil. Pa mirë bashkë. Pa mirë rakë, hajtë mirë bashkë. Miru pashin, mosu me rakos fare këti. Po tani? Tani? Ha? Tani unë them të sigurojmi që nuk do na i fusi. E, bravo. Se këta evropiane janë qik dobiqa, të shikojmë qa ka shkruajtur. Ashtu është, ashtu është. Dëgjove Tahir. Nisu që tani, shko vidha të defterin e komisionerës. Hajt, takojmi të zyra. Takojmi, takojmi. Rivel, hape rrugën gjithmonë mes. Fal, fal. Hete marë të qash kjo shko. Mbaruan por me defterin. E vodhi ylli tak fal. Qa nuk pas ka shkruajtur këtu, la? I pas ka qëtë gjithë. I pari. Likja. He. Eshtë burizote. He? Ta vjedh portofolin tak fal nga xhepi. Likja këtu thot që... Ti ke vjedhur gjithë floririn e... Më dhe më ti! Po këshu lexon këtu, a? A më dhe ta lexoj si që shkuar? Po këto numra që janë? Po qa... Janë kilet. Janë kilet që ka marrë. Si edhe këto gjera e kanë shkujtë? Të gjitha? Ha, te, mati. O që do na marrin më qafë. Legjenat. Na ja dhash lekët në dora saj së vru. Shiko që ka shkujtë. Dali, dali. Tu përshin një lache. Per mua që thot? Për ty, kryetar, ka shkruajtur kjo Blautin. Thot që ti e shumë i gjatë. Edhe si piktori e varit. Po, lere me këta. Thot edhe që... Lere të dhash tani, qa marrës një aftor me ka. Lere, lere, e lashe, e lashe. A i kje për ashashin? Për ashashin ploton, ja gjithë këto faqet për ashashin. Po, dikë në dy. Plot e kje.